kuri të gjithë, do t'ju shpjegoj planin. Opa! Të pushoj pak, Leo. Kemi një problem. Ne ndërtuam teatrin, por e sigur që s'mjafton. Na duhet dikush që të aktroj. Po thua, Lorenzo, më duket se ke pirë. Këtu me seshte kemi një aktor të mirë. Katër kollo tumba dhe dy frazat e shpejta. Me faqen tonë të bukur, plët mushet kuleta. Në mendje kisha një histori dashurie për Gjokondën. Dëgjoje pak këtë. Është një djalë i quajtur Romeo, i cili ka rënë në dashuri me një vajzë të bukur të quajtur Julieta. Romeo dhe Julieta. Leo mund të jetë vërtet një gjeni, por s'merr vesh fare për emrat. Janë shumë qesharak. Unë do thoja se Bibi dhe Babo ishin shumë më mirë. Ja, një parukë brune unë gjeta. Leo është Romeo dhe unë do jem Julieta. Si aktor i madh do të interpretoj dhe këngën e Julietës si rap do ta këndoj. Kemi një problem, Tilio, ti e bër prej druri dhe publiku s'mund ta pranojë një Juliet prej druri. Mos ma merë për keq, Tilio, Julietën do t'a luaj Lorenzo. Unë? Por unë jam... Fantastike! Ti do të jesh një Julietë për kryer. Mund të ndryshojmë kanal, po jepet një film i bukur të kanali 3. Mille, tuto brando! Ngrije pak zërin, Plinia, duat të dëgjoj se cili është plani Leos. Kështu e kapim pa mëndje. Dëgjova se po bën një shfaqje të quajtur Romeo dhe Julieta. Kush do tjetë roli? Ti do të jesh eftuara e nderit. E po, do të më duhet një fustan i ri mbrëmjeje. Unë adhuroj pëlhurën e Damaskut. Pëlhur Damasku? E po kujdes, Leo, sepse pas pëlhurës e Damaskut me siguri vin gurët e çmuar. Mund të vendos edhe gurët e çmuar? Gurët e çmuar? E po çfarë të thash, është thjesht matematik, një dhe një bëjnë dy. Mirë pra Gjokonda, mos u shqetëso, do të kujdesem unë. Erdhi një ide. Djema do më duhet një këmishë natë dhe një tufë me xhama dhe nëse është e mundur me ngjyra të ndryshme. Nuk është e drejtë. Duaj edhe unë një fustan mbrëmjeje si ai i Gjokondës. Në fakt, më të mirë se ai i Gjokondës. Plinia, mos harro, duhet edhe të ndalojmë shfaqjen e Leos. Qetësoni ju të dy, mund t'u aplocoj të dyja dëshirat. A dini gjithë kush kopi magjik? Ej, shikojni pak! Lorenzo, provo të tërheqësh litarin që është poshtë manekinit. Tani vendose këmishën e natës mbi manekin, ndërkohë që u po përgatis makinën e teminave. Makina e teminave, vetëm kjo kishte mbetur. S'mund të bëjmë si filmat vizatimor amerikan që kur shkoni për piknik dikush ju vjedh, ti e gjen, ai ta vjedh përsëri e bla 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 bla. Duhet pak rëshirë që copsat e xhamit të ngjiten në kostum dhe veshja të ngurtë sohet. Këmisha e natës është gati. Mirë, tërhiqi litarin. Gati, jepi. Ktheje fustanin, Lorenzo. Por jo kish kjo ide e fustanit rezolues. Sigurisht, por imi do t'jetë më i mirë se saj saj. Pse nuk ja vëmë zjarrin teatrit? O, ti tani bojte pron, Plinia? Pa. E ke koma të ilaçin që shpërbën hekurin, drurin dhe element të tjerë? Sigurisht. Ndërkohë që ti merresh me fustanin tim, unë do t'ju shpjegoj planin. Mund të fillojmë prova tani. O, Romeo, Romeo, përse je ti, Romeo? Refuzoje maman edhe moho emrin tënd. Por jo, fraza është moho baban dhe refuzoje emrin tënd. A ky Leonardo nuk do të më dëgjoje. Kuptohet që Lorenzo nuk mund të recitoje. Të lutem dëgjom, dëgjom me kujdes. Rolin e Julietës unë do ta mirpres. Mos ngul këmbë ti, Leo, ti je për i druri dhe s'mund ta luash. Do të bësh merkutën. Kryer, tani ja se çfarë do të bëjmë. Ti gotar do të kërkosh falje sepse do të ndërpresësh shfaqjen dhe do të marrësh pak nga ilaçi i cili shpërbën hekurin, drurin dhe materialet e tjera që janë në skenë. Po ne ç'do bëjmë? Ju do ta ndihmoni atë pa bërë gabime. E si bëhet kjo? Ndihni me përpikmëri urdhrat e mi. Ikim tani. Plinia, përqendro tek fustani im i ri. O Romeo, pse jeti Leo? Lorenzo, përqendrohu. Leo, nëse të duhen aktor na llogaritë edhe ne. Po, po kërkoja për një aktor dhe e pranoj ofertën tënde. Ti mund të bësh Merkucën dhe tre bandit mund të jenë rezervë. Jepini, provoni kostumet tuaja. Dëgjoj më mirë, Tuto Brando. Me mua po flet? Ndryshe do të kisha thërritur Brando ose Mezzo Brando.
Po ti se tuto brando që do të thot se po flet me mua, e ata një shpreu! Sa po të veshësh kostumin tënë, që i disa justifikime për të hedhur pak ilaç në mes të skenës, dhe vëndin shënoje me X, kështu që ne kuptojmë ku është rreziku. U thë u bë! Të modeloj një fustan dylli me ngjyra pranvere dhe arom pylli! Shkëlqimin dhe të kesh në dërsyfë! Nuk du të ketë më të bukur se ty! Mirë, pra, tani duhet të bëj një X të math. Një X, si bëhet X-i? A, po, kështu! Duhet të lëvizësh tani, shtaqja po fillon. Nuk duhet të bëhesh vonë. Ika! Bravo, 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 bravo! Në vincin ton të dashur, dy familje të nderuar nga Inati i vjetër kaloj në një kryengritje të re. Sa frikë! Oh, Romeo, Romeo, përse e ti, Romeo, më ho gjyshin që gjajnë. Kushuririn, refuzon gjyshin në shtëpinë, më merë mua, Romeo. Gjodhë, tënë. Tani duhet të qoj Leon në mes të skenës, e vure shenjën e X-it? Sigurisht! Unë jam Mercutio, tëftoj në një duel, hidh një apër para një qovë se gudzon. Unë nuk kam frik nga një klonë si ti, unë jam më i forti i këty qyteti. Nuk po e kuptoj pëse nuk do funksionon i laqë. Oh, ma, paska s'ka duar, do të përdo shkopin magjik për të afyër. S'po e kuptoj pëse s'po funksionon shkatrue si drurit, po do provoj këto më mirë. Kush nuk është i aftë në një duel, përfundon por skenës, ashtu si shkrin një veshje e bërë prej dylli në rrezet e diellit. Plini apo të kapa, do të ti... Ti çfarë? Në fillim do të kapë dhe pastaj do mendoj diçka.